Rikthehemi, po ndiqni Euro News Now. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, ndodhet në Francë për të zhvilluar një vizitë të rëndësishme shtetërore në këto momente vërtet kritike për sa i përket luftës në Ukrainë. Thuhet se do të ketë gjithashtu edhe një takim kokë më kokë me presidentin e Ukrainës, Volodymyr Zelensky, por për sa i përket agendës që ka zhvilluar ditën e sotme në Francë dhe takimit të mundshëm me presidentin e Ukrainës, do të kemi një bashkëbisedim në vijim me zotin Selam Hajrizi, studiues. Selam, përshëndes. Përshëndetje, Elër. Na thuaj diçka më shumë për sa i përket kësaj vizite të Joe Biden, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre orëve? Po, presidenti Biden ka ardhur në një vizitë të posaçme në Francë. Sot është përkujtuar 80 vjetori i fundit të luftës dytë botërore dhe në Francë në plazhat e Normandisë. Presidenti Macron ka ftuar rreth 25 lider botëror, një ndër ta dhe presidentin Biden, mbreti britanik Charles dhe mbretëresha Camilla Parker Bowles, po ashtu presidenti i Ukrainës zoti Zelensky, kryeministri Trudeau, të gjithë janë aktualisht në Normandi, në plazhat e Normandisë në veri të Francës, duke përkujtuar 80 vjetorin e fundit të luftës dytë botërore dhe ndihmën amerikane ku ushtarët amerikan kishin zbritur në bregdetin e Normandisë për ta shliruar Francën dhe Evropën nga regjimi nacist i 44-tës dhe luftës së dytë botërore. Po, Selam, mund themi se është vetëm thjesht një vizitë përkujtimore apo do të zhvillohen edhe biseda dhe do të vendosen diçka në lidhje me ngjarjet, sfidat që ofron në momentin që flasim arena botërore? Po, natyrisht, sepse në Elize ka parashikuar se nga nesër presidenti amerikan të jetë në vizit oficialisht, do të thotë në vizita zyrtare do të jetë nga nesër dhe tër vikendin në Paris, në Elize, do të ketë një kokakok po ashtu mes presidentit Biden dhe presidentit Zelensky. Ndërmjetësues i të dyve është presidenti Macron. Po ashtu Joe Biden, disa protagonist në Francë janë duke folur se ka ardhur po ashtu dhe ai është në fushatën e tij amerikane dhe ka ardhur po ashtu që diaspora amerikane në Paris t'i bindë për zgjedhjet e nëndorit. Do të ketë takim me ta? Natyrisht. Apo vetëm prezenca e tij mjaftohet? Po. Po, do të ketë takim me ta në ambasadën amerikane në Paris. Kështu është folur dhe sa i përket vizitës Biden-Zelensky, nuk kemi shumë të dhana, por natyrisht se do tjetë një vizitë shumë e rëndësishme, duke u bazuar se edhe sot, gjatë fjalimit të ti, prezidenti Biden kishte folur për Ukrajinën, për luftën në Ukrajinë, dhe duke rikujtuar të 80 vjetorin e Normandisë, prezidenti Biden sot tha se Ukraina është sulmuar nga një diktator, nga një tiran, si që është Vladimir Putin, dhe ne nuk do të braktisim. Të njëjtë të njërë e thave prezidenti Macron, natyrisht se për Zelensky në kjo është një vizit shumë e rëndësishme, edhe pse kemi të bëjmë me dy prezident, si prezidenti Biden, si prezidenti Macron, të cilët janë në fushatë zgjedhore, sepse prezidenti Macron është në fushatë zgjedhore sa i përket zgjedhjeve evropiane të nënqershorit, kurse prezidenti amerikan sa i përket mandatit i të dytë në nëndorë, natyrisht. Selam, të lutem, më thuaj diçka më shumë, çfarë po ndodh me politikën e jashtme të Francës? Kujtojmë këtu se para disa javësh ka zhvilluar edhe një vizitë historike në Gjermani, ndërkohë prej disa ditësh do të pres liderët më të rëndësishëm të botës. Po, prezidenti Macron ishte në Gjermani në vizitë zyrtare para disa ditëve. Mirë po tashmë këto ditë janë të jetë të rëndësishme se jemi në prag të zgjedhjeve të nënqershorit.
të Parlamentit Evropian dhe natyrisht partia presidentit Macron është në një pozitë shumë të vështirë nga e djalta ekstremiste e zotit Bardella. Politika jashtëme franceze është në një situatë shumë tensionuese sepse kemi të bëjmë me një opinion publik ndërkombëtar i cili dhe një debat kombëtar francez ku kërkohet njohja e shtetit të Palestinës nga Franca dhe prezidenti Macron. Ashtu si që kishte për Spania, Norvegjia, Slovenia dhe disa vende tjera deri më tani. Kështu që jemi në një fazë ku mes lindjes së mesme, mes konfliktit ukrainas dhe kërkimit nga opozita dhe nga disa intelektual, disa çarçe elitiste të Parizit, të cilët kërkojnë nga Ministria Punëve të Jashtme dhe nga presidenti Macron që ta njohë shtetin e Palestinës. Edhe pse sa të qoftë, kjo do të ishte vetëm një njohje simbolike duke u bazuar rrethanave gjeopolitike ndërkombëtare aktualisht. Simbolike, por ama një qëndrim që flet qartë dhe çon mesazhe apo jo? Ka ndikuar Shtetet e Bashkuara në një njohje të tillë nga ana e Francës në gjykimin tënd? Jo, edhe pse miqësia franco-amerikane është e palëkundshme dhe sot është treguar se presidenti Biden dhe presidenti Macron kanë raporte shumë të mira, sidomos në raportet ndërkombëtare, janë aleat të palëkundshëm mes njëri tjetrit, duke u bazuar po ashtu dhe në konfliktin ukrainas, dhe në ndihmën që Franca dhe Amerika dhe Bashkimi Evropian do t'i dhanë Ukrainës gjatë javëve në vijim. Mirë po, njohja e shtetit palestinez është një debat kombëtar francez me shumë vite. Nuk është vetëm natyrisht se 7 tetori dhe rrethanat në Gaza të javëve të fundit, bombardimet e civilve, vrasjet e civilve, ngritja e akt akuzës ndaj kryeministrit Netanyahu dhe liderve të Hamasit nga tribunali ndërkombëtar i Hagës. Të gjithë këto kanë qenë çarçe që është kërkuar njohja e Palestinës si shtet nga opinioni publik. Presidenti Macron është përgjigjur se nuk është një ditë do të ndodhë, por nuk është në agendën e tij një njohje e tillë dhe nuk e di mende se si do të shkoj randi botëror me një njohje simbolike të një shteti i cili ka disa avantazhe ndërkombëtare në Kombet e Bashkuara, mirë po ende nuk është një shtet i njohur ndërkombëtarisht me ligjet juridike ndërkombëtare. Po, selam. Dhe... Po, edhe diçka, po? Në fund të kësaj vizite do ketë një konferencë për bashkët midis Joe Biden edhe Macron, nuk po e pyes për Zelenskin duke qenë se edhe ai vetë është misafir, le të themi, në Francë, për të kuptuar se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve, çfarë është vendosur për zhvillimet më të fundit në botë. Natyrisht besoj se Elize do të na njoftojë se do të ketë një vizitë dhe mediat franceze do të njoftojnë, janë duke folur tërë ditën për D-Day në departman në Normandi dhe do të ketë natyrisht presidenti Biden dhe presidenti francez do të qëndrojnë me presidentin Zelenski në një konferencë të përbashkët. Është raportuar po ashtu se në këtë ceremoni të komemorimi nuk është thirrur presidenti rus Vladimir Putin, sepse disa kanë pretenduar se Vladimir Putin ka pasur ftesë, mirë po për shkak të luftës në Ukrainë, Elize ka bërë të ditur se nuk e ka ftuar presidentin rus. Ai ishte i ftuar para 10 viteve nga presidenti Holland në 2014 në 70 vjetorin, mirë po tashmë nuk është i ftuar në 80 vjetorin e fundit të luftës së dytë botërore në Normandi. Gjatë ditëve të vijim, natyrisht se nesër nëse presidenti Biden fillon vizitën e tij zyrtare në Elize dhe takimi dyditor ku do të jetë presidenti Zelenski, natyrisht se do të ketë një konferencë për media mes presidentit amerikan, presidentit francez dhe presidentit ukrainas, zotit Zelenski. Qartë. Selam, falenderoj shumë për komunikimin.
Të falem të rritë pashtu e lërë. Knesi.